Viti 2022 ka nisur me interes më të lartë të qytetarëve por edhe bizneseve për të ndërtuar. Sipas kryeinspektorit të IMT-s në Bashkinë e Shkodrës, gjendja e Ibro, pjesa më e madhe e kërkesave për leje janë punime riparuese. Blen theksohet që viti 2022 ka patur një interesim nga ana e bizneseve apo qytetarëve për të pajisur me dokumentacionin tekniko-ligjor në lidhje me dokumentacionin që nevojitet në lidhje me ndërtimin që mendojnë të zhvillojnë në prorin e tyre. Ka pasur shumë kërkesa nga ana e qytetarëve, kërkesa për informacion pranë Bashkisë Shkodër, kërkesa që lidhen kryesisht me punimet e leta, pra janë punime riparuese, pra kanë kërkuar informacionin e nevojshëm se çfarë dokumentacioni nevojitet për të bërë këtë lloj punimesh. Kjo është për sa I përket vitit, pra periudhës janar shkurt të vitit 2022. Ibroj druhet fushatës zgjedhore, cila mund të japë impaktin e saj për tentativë të bizneseve në ndërtime të palishme. Nga statistika viteve të kaluara, rezulton që ka patur një shtim të ndërtimeve informale në këtë periudhë. Por IMT do të ndërhyjë me gjithë autoritetin që jep ligji për të frenuar dhe për të zbatuar ligjin për çdo kundërvajtje që do të konstatohet në fushën e ndërtimit në territorin e Bashkisë Shkodër. Pra nuk do të ketë tolerancë në lidhje me këtë pjesë. Në harkun kohor të 3 viteve të fundit në territorin e Bashkisë së Shkodrës, Inspektorati Mbrojtës së Territorit ka konstatuar rreth 840 ndërtime pa leje. Për rastet në fjalë, ky inspektori Ibro thotë se ka kryer procedurat e nevojshme që kanë të bëjnë me penalizimin, prishjen e objektit apo procedim penal. Në rastet kur objektet janë në proces legalizimi, inspektorati nuk ndërhyn, thotë Ibro, deri në momentin që legalizimet të japin vendimin përfundimtar.